për shëndetje miq, mirë se u takuam në këtë mësim të ri. Tema e sotme lidhet pikërisht me kontrollimin e dhënave nga përdoruesit. Në gjuhën e programimit C++, pra, i themi ndryshe neve inputet apo edhe futja e të dhënave. Atëherë le të vazhdojmë pa humbur kohë. Ky mësim është në vazhdim e mësimeve të kryera më parë për gjuhën e programimit C++, të cilat janë të realizuara këto me një standard jashtëzakonisht të lartë për sa i përket qoftë anës grafike të pasqyrimit të një mësimi apo edhe vetë përmbajtjes. Le të vazhdojmë pa humbur kohë, klikojmë pikërisht tek kategoria futja e të dhënave në C++. Atëherë, hyrja e përdoruesit në C++ apo futja e dhënave, ne tashmë kemi mësuar se CUT, instruksioni CUT, përdoret për të nxjerrë apo printuar vlera. Tani do të përdorim SIN për të marrë të dhëna të përdoruesit. SIN është një variabël i paracaktuar që lexon të dhënat nga tastiera me operatorin e nxjerrjes, të tillë, pra me shenjën më e madhe më e madhe. Në shembullin e dhënë, më poshtë, përdoruesi mund të fusë një numër i cili ruhet në variabelin X, pastaj ne e shtypim vlerën e X-it. Shembulli tregon mjaft mirë këtë gjë, ne do ta zbatojmë pikërisht në projektin ton, në programin IDE Code Blocks dhe le të vazhdojmë pa humbur kohë. Atëherë, pa humbur kohë, dalim pikërisht nga prezantimi ynë dhe shkojmë pikërisht në Code Blocks. Atëherë në Code Blocks kemi krijuar një projekt të caktuar. Kam titulluar testime programesh, komendi që është bërë këtu është program mbi kontrollimin e të dhënave nga përdoruesi, futja e të dhënave apo inputet, siç quhet ndryshe. Siç themi ndryshe, në gjuhën informatike kemi një komend në shumë rreshta. Kam përfshirë këtu tre klasa apo tre librari, klasën IOStream e detyrueshme kjo, pra klasën IOManip dhe klasën String. I kam përfshirë sepse këto klasa do më duhen mua aktualisht për të realizuar programin tim. Në programin ton kryesor int main zhvillojmë pikërisht shembullin e dhënë që dham në prezantim, pra kemi deklaruar një variabël të tipit integer, shkojmë pikërisht këtu dhe deklarojmë variablin int. Emërtimi i këtij variabli x. Pikpresje. Po ta vëmë re, ne këtu kemi bërë vetëm deklarim dhe jo inicializim. Shumë bukur, mund të shkruaj kemi bërë vetëm deklarim të variablit dhe jo inicializim. Dhe jo inicializim të ti. Inicializim të ti. Qa do të thot, nuk e kemi dhënë vlerë. Është vërtet, jo më kote kemi bërë të gjë, për arsye sepse vlera e variablit x do të shtohet, themi ne, do të kontrollohet nga vetë ne, pra nga përdoruesit. Po, x-in e bëj pikërisht me shkronjë të madhe, të dallohet pak më shumë, pra int x. X është emri variablit dhe nuk e kemi dhënë vlerë. Atëherë, deklarim. Atëherë, shkoj pikërisht këtu, si pas programit që neve kemi thënë, ne mund të marim pikërisht këtë vlerë, pra shtyp një numër nga tastiera, japim një njoftim, atëherë, me anë të instruksionit CUT, shtyp një numër nga tastiera. Lëm dy pika, lëm një hapsir, mbyllim thonjën zënë qift, dhe pikpresje pa endline, sepse numërin që do t'afusim pikërisht pas këti njoftimi. Si pas komendit që është dhenë pikërisht në prezentimin ton, pra këtu komendit është i tillë që ne do fusim një numër nga tastiera dhe do shtypim tastin enter. Shumë bukur, edhe mund mos ta bëjmë, komentet nuk janë të detyrueshme, ato na shpejnë për të shpjeguar kodin. E kemi thënë në mësimet paraprake të mëparshme. Atëherë shkojmë edhe një herë. Këtu mund thoshë një koment, pra fut një numër.
plot nga të thjera dhe shtyp enter dhe shtyp enter, pra fut një numër të plot nga të thjera dhe shtyp enter. Ky do ishte komenti sepse ne kshu do veprojmë. Për sa i përket gabime ortografikeve që mund shfaqen në komente, këto edhe mund mos t'i shohim, por nuk ka komente, nuk ka asnjë pesh për sa i përket logjikës programit. Ato thash edhe një herë, na shërben vetëm për të shpjeguar kodin ton. Pasi kemi bërë këtë instruksion, çfarë do bëjmë? Ne kemi deklaruar një variabël, emri x, kemi nxjerrë një njoftim me operatorin e njohur kut, të cilin e kemi shtjelluar në mësimet e mëparshme. Tani do përdorim për vlerëdhënien nga të thjera, për kontrollimin e variablave nga të thjera, neve na shërben pikërisht instruksioni sin. Sin me operatorin më e madhe, pra për operatorin e nxjerrjes, themi në këtë rast, më e madhe, dhe këtu do shkruajmë pikërisht, do shtypim nga të thjera pikërisht emrin e variablës, të asaj variable që kemi deklaruar, x, sepse vlera e kësaj do të futet pikërisht nga të thjera. Sin x atëherë realizoj pikërisht një veprim që vetëm mund të nxjerrë në rezultatin, pasi të ekzekutoj programin, kut, do thoshim ne, shkojmë në prezantimin ton, shohim që kemi të shembullin, ne do të themi numri që futet është pikërisht x. Atëherë, këtu do thosh ja numri që futet është x. Numri që futet është 2 pika, është 2 pika, lëm një hapsirë, brenda thonjzave çift, përsëri output, ky është një njoftim tekstual, një string, çfarë do, numri që futet është pikërisht dhe do themi x, emrin e variablit ose identifikatorin. Do shkruajmë thjesht identifikatorin dhe këtu mund të kalojmë me endline. Është e qartë, ekzekutoj programin, të shohim që kemi bërë deri tani. Për të ekzekutuar programin, të menuja build and run, ose, si që kemi thënë, të këtë buton build and run. Presim pak, programi një kohësish bën dhe procesimin, pra ledon reshat 1x1 dhe shohim pikërisht këtë rezultat. Pra shtyp një numër nga të thjera, numri që do shtypim do jetë pikërisht një numër i plot, për shembull 15. Enter dhe tani shohim që këtë vlerën e kontrolluar nga të thjera, shohim që rezultati do jetë numri që futet është pikërisht 15. Outputi do jetë pikërisht ajo vlerë që neve fusim nga të thjera. Është e qartë. Për manipulime më të mira, unë mund të përdor dhe manipulatorin set with. Ne deri tani në mësimet paraprake, për sa i përket mësimeve të reja, duke bazuar tek literaturë W3 Schools, nuk e kemi futur në punë akoma klasën IOMENIP, por klasa IOMENIP është manipulator, pra ne mund manipulojmë outputin, pra ti paraqesim të dhënat në mënyrë më të mirë, më estetike, dhe unë këtu mund të shkruaja mjaft mirë. Për shembull mund të thoshja që kut shtyp një numër nga të tjera, këtu mund të përdorja një instruksion duke u mbështetur te klasa IOMENIP, input output manipulation. Këtu mund të shkruaja set with një W brenda klapave rrethore, do të përcaktoj numrin e hapësirave në mënyrë të tillë, numrin e hapësirave bosh në mënyrë të tillë që fjalia shtyp një numër nga të tjera të distancohet nga kufiri me 8 hapësira. Për shembull se 10 hapësira, sa hapësira do përcaktoj unë për shembull po them 10 hapësira. E mbyllim klapën rrethore, përsëri një operatorin e tillë, atëherë ne themi kut set width 10, shtyp një numër nga të tjera. E njëjta gjë edhe këtu mund të thoshja set width. Kjo është për të ndjerë të dhëna në mënyrë më estetike, më të rregullta. Pra set width 10, përsëri e njëjta gjë. Dhe
njoftimi numër që futet është pikërish x do dali fjalia, shtyp një numër nga tastiera dhe numri që futet do dalin në të njëjtin do të dalin në të njëjtin drejtim, themi ne, pra njëri në të njëjtin drejtim poshtë njëra tjetrës. Ekzekutojmë pikërisht programin me komandën build run dhe kemi këtë program. Para se të bëj këtë gjë mund të bëj një kompilim. Compile current file. Compile current file. Atëherë me qenë se numri 10 është i vogël, pra 10 hapësira 10 piksela themi ne, sa hapësira që mund të dhe një karakter, është shumë e vogël, do me thënë, dhe jo e ndjeshme për ta par efektin, e ndryshojmë të, mund të bëjmë 50 për shembull këtu, mund të bëjmë këtu e një ta shifër, për vendosim dhe këtu 50, ekzekutojmë për sëri dhe shojmë pikërisht rezultatin. Pa, po ta vëmre, fjalia, njoftimi, shmanget 50 hapsira nga e majta. Atëherë, shtyp një numër nga tastiera, po themi ne 123456, pra 123456, enter, dhe këtu do dalë njoftimi numri që futet është 123456. Është e qartë kjo gjë, shofim një output pak a shumë të rregullt dhe neve pikërisht kalojmë tani në konceptet të tjera. Besoj se kam qenë i qartë, manipulatori set width përcakton numrin e hapësirave ose ndërmjet karaktereve ose përcakton numrin e hapësirave të një kufiri nga një kufi tjetër ose të një të dhëne nga një edhën tjetër, ku këto të dhëne janë pikërisht të dhënat e variablave. Shkojmë pikërisht në prezantimin ton, atëherë, kalojmë në pjesën tjetër. Mirë është që të dini, çfarë duhet të dini, kut, pra, si out, mund të themi, shqiptohet, do më thënë kut dhe do thot shi jashtë. Përdoret për dalje dhe përdor operatorin e futjes të tillë. Pra kut, operatori i futjes i tillë. Ndërsa sin, shqiptohet në shina, përdoret për hyrje dhe përdor operatorin e nxjerrjes të tillë, më madhe më madhe. Këto shenjat me thonjzat, pra më vogël dhe më madhe, na shërbejnë neve pikërisht hyn të koordinuara, të kombinuara me instruksionet kut dhe sin. Këtu na është dhënë një shembull, pra krijimi një kalkulatori të thjesht dhe na jepet pikërisht një rezultat, rezultati pas ekzekutimit të programit. Pra po të shohim, këtu ne kemi deklaruar dy variabla me emërtimet x dhe y, kemi deklaruar dhe një variabël tjetër me emërtimin shuma dhe përdorim pikërisht të dy llojet instruksioneve kut dhe sit. Njoftimi i parë shtyp një numër nga tastiera, e fusim nëpërmjet instruksionit sin dhe operatorit të nxjerrjes më e madhe x, e njëta gjë shtyp një numër tjetër, vendosim vlerën e y-it nëpërmjet variablit shuma, kryejm mbledhjen e tyre, pra mbledhja e dy variablave x dhe y, pra shtimi themi në një variabël me një variabël tjetër dhe kemi nxjerr njoftimin, pra rezultatin, outputin kut shuma është shuma endline. Ky është kodi që ne do ta bëjmë aty, ndërsa rezultati pas ekzekutimit programit do jetë kalkulatori i thjesht, njoftimi i parë, shtyp një numër nga tastiera që ne vendosim 4, shtyp një numër tjetër nga tastiera e vendosim 5, shuma është pikërisht mbledhja e këtyre dyve, rezultati do të dalë 9. Pra një kalkulator i thjesht ku janë përdorur mjaft mirë instruksionet kut dhe sin dhe ne këtë pikërisht këtë program do ta bëjmë këtë program pikërisht në programin ton IDE Code Blocks, në projektin ton, atëherë shkojmë dhe njëherë, dalim pikërisht nga projekti ynë, shkojmë në projektin ton, program mbi kontrollimin e dhënave, këtu mund të thoshja fshim gjithçka në programin ton. Shumë bukur, siç e kemi thënë më përpara, ne mund të përdorim dhe klasën string për të ndarë programin
nga një për të ndarë programin nga një pjesë në një pjesë tjetër. Siç kemi vepruar në mësimet e mëparshme, atëherë po deklaroj edhe një variabël tjetër string, nuk po e fshi, pra e ktheva mbrapsht, nuk po e fshi këtë pjesë, po kalojmë pikërisht në shtjellimin e programit në një pjesë tjetër. Ne po bëjmë programin procedural nga lart poshtë. String via ndarse i japim këtë vlerë, pra vi ndarje programit, ndarje përsëri vi stop, mjafton, pikpresje. Kemi deklaruar një variabël të tipit string, atëherë për të ndarë një pjesë programit nga pjesa tjetër qoftë të kod, por qoftë edhe në output, shumë bukur për të patur një output më të mirë, neve shumë mirë, mund të thonim këtu që mund të deklaronim, pra, bënim një output, ne mund të thonim kut, end line, përsëri end line, me dy end line, kalojnë dy reshta më poshtë, kut, via ndarse, pra, ne përparaqesim programin në mënyrë sa më estetike, stop via ndarse, shohim që emri variablit del në mënyrë automatike, sepse kemi të bëjmë një program i dedikuar për gjuhën C++, edhe këtu do kaloj me një end line, përsëri end line. Është qartë, ekzekutojmë dhe shohim. Pra, kemi bërë një afishim të vlerës që do mbaj pikërisht variabli tipit string via ndarse. Variablet e tipit string mund të përdoren vetëm kur unë përfshij klasën string. E shpjeguar kjo edhe më përpara dhe që do mund të themi që stringet do të trajtojnë në mësime të detajuara pikërisht për këtë punë, se si të manipulojmë me variablet e tipit string, por kjo do i përket një mësimi të mëvonshëm. Atëherë ekzekutojmë. Atëherë shtyp një numër nga tastiera, 7 po themi, enter, numri që futet është 7 dhe shohim që programi ynë është ndarë pikërisht me këtë vijë ndarse. Pjesa tjetër e programit ton, realizuar me një programim procedural nga lart poshtë, do të realizohet në kodin që do të qelloj tani. Sipas programit që neve kemi, në prezantimin ton kemi pikërisht këtë gjë, ne do realizojmë një kalkulator të thjesht, atëherë këtu mund të thoshja kut, siç e kemi që mos ta ndryshojmë pikërisht nga shembulli ynë, atëherë do thoshja një kalkulator i thjesht. Kut, kalkulator. I thjesht. Kalkulatori thjesht, 2 pika, mbyllë të thonjë zaqiv, end line. Përsëritja e instruksioneve që bëj është pikërisht që ju të mësoni pikërisht me termat e sintaksës në gjuhën e programimit C++. Kjo gjë do bëhet çdo mësim, bëhet dhe do të bëhet çdo mësim për arsye të familiarizimit pikërisht me këtë sintaksë të kësaj gjuhë. Atëherë, ne do deklarojmë dy variabla, vëmë re që variablim në krye ishe x i madh, këtu do deklarojmë një variabl tjetër, për shembull, do deklarojmë dy variabla, int x, presje, y, po janë vetë vogla, presje, mund të thoshja këtu dhe shuma. Kur kemi variabla të të njëjtit tip, neve ato mund t'i deklarojmë në një rreshtë të vetëm. Kjo për faktin sepse janë të njëjtit tip. Kjo do ishte një lloj sikur të thoshja int xy, kam deklaruar dy variabla, po mund të thoshja edhe këtu, neve e kemi deklaruar variablin shuma, e njëta gjë me shuma, me variabël të tipit integer, pra int shuma, edhe po ta deklaroj në këtë mënyrë, nuk është se ka ndonjë dallim. Këtu shumë mirë mund të thoja deklarimin në një rreshtë, mund të bëja një komend, deklarim i variablave në një rresht të vetëm.
deklarimi variablave në një resh të vetëm, apo jo, sepse janë të njëjtit tip. Kjo për arsyen sepse janë të njëjtit tip. Atëherë, po ta vëmë re që edhe x dhe y janë variabla të cilat nuk janë të inicializuara, ato neve atyre nuk i kemi dhënë vlerë. Shumë mirë, atëherë gjë e parë që do bëj është pikërisht që vlerën e këtyre variablave do ta kontrollojmë nga të tjera x dhe y, ndërsa shuma do dalë si rezultat i vlerës së këtyre dy variablave. Shumë nuk mund ta deklaroja dhe më vonë, pasi kisha deklaruar variablat x dhe y, por nuk është se prish në një punë dhe po të deklaroj që në fillim, dhe rasti më konkret, për shembull, ja, int x, y. Atëherë, mund të jetë një njoftim, kut, mund të thoshja këtu, si pas shembullit tonë, që ta ndjekim të pik për pik, shtyp një numër nga tas tjera, pasaj shtyp një numër tjetër. Unë mund të thoshja këtu, njoftimin pra shtyp një numër nga tas tjera, shtyp një numër nga tas tjera, dy pika, lëm një hapsir, mbyllim thonjën çift, pik presje. Deklarimi është bërë pa inicializim, sepse numrin do ta kontrollojmë nga tas tjera. Për të futur vlerëdhënien nga tas tjera, pra vlerëdhënien nga tas tjera, nëpërmjet e kemi thënë, dhe kjo është qëllimi, me anë të operatorit sin. Sin, do thoshja, sin, do thoshja, numri x, pra vetë vlera e x-it. Pik presje, do të bëjmë kujdes që x-i këtu është x-i vogël, ndërsa më sipër kemi x të madh. Në qoftë se do ishte njëta gjë, do kishim një problem, do dilte një error për arsye sepse variablat duhet të jenë me emërtime me identifikator të ndryshëm, sepse gjuha C++ është një gjuhë case sensitive. Pra e ndjeshme ta shkronja vetëm dha dhe të vogla. Që mos të shkruaj të njëjtën gjë, ctrl+c. Pra, për lehtësi, për shpejtësi pune, shtyp një numër tjetër. Do kishim njoftimin këtu, një numër tjetër. Këtu do ishe sin y. Sin y. Pra, për të patur një output paka shumë paralel me programin më sipër, me kodin më sipër, mund të përdorja edhe këtu manipulatorin set width. Përsëri do la këtu 50 hapësira, 50 hapësira për të caktuar numrin e hapësirave, themi. Përsëri një output. E njëjta gjë, edhe këtu shtyp një numër tjetër, manipulatori set width. Set width. Shkojmë këtu dhe këtu do thoshja 50. 50 hapësira. Përsëri me këtë lloj operatori, me operatorin e futjes, ndërsa më e madhe ka kuptimin operatori të nxjerrjes. Pra, deri tani ne kemi arritur në konkluzionin që thjesht fusim të dhëna nga të tjera. Dhe po ta vëmë re që int shuma është deklaruar pasin e është poshtë këtyre, pra si variabël është deklaruar poshtë këtyre, sepse kjo do llogaritet. Vetë shuma jon do të ishte e barabart me x plus y. Pra, i shtojmë numrit të parë me numrin e dytë, këtu kryen llogaritjet dhe shumë bukur mund të bëja një koment. Këtu kryen llogaritjet, kryen llogaritjet. Dhe në tani do nxjerrim rezultatin. Për një rezultat më të mirë, un mund të veproja kut endline, kaloj një resh më poshtë dhe do thoshja që rezultati që neve do na dali do kisha një njoftim, shuma është. Shumë bukur, mund të thoshja këtu shuma. Stop. Outputi, operatori i afishimit me instruksionin kut, pra, do të thoshja që shuma është. Shuma është, dy pika, lë një hapsir, përsëri e barabart, dhe variabli që do shtoj këtu, do jetë pikërisht variabli shuma i logaritur. Shuma. Kaloj me dy output endline, përsëri endline, pik presje, dhe gjithashtu, për një patur një program me sa më shumë estetike,
në mënyrë sa më estetike, mund të thoja kut përsëri via ndarse me dy endline. Me dy endline. Pasi kam bërë këtë gjë, shumë bukur mund përdorja edhe këtu manipulatorët, set width, manipulatorin set width, set width, set w 50 e njëta gjë. Pra 50 e njëta gjë. Edhe këtu mund të përdorja manipulatorin set width, me të njëjtën gjë. CW, brenda klafave rrethore 50 me e këtë output. Është e qartë për manipulim më të mirë edhe në krye fare, këtu do përdore të njëtin manipulator për sëri kut set width. Kjo për output më të mirë, është e qartë ajo që po themi. Pasi kam bërë, them se programi kam bëruar, kam krijuar një program duke përdorur operatorët kut dhe sin, një program të thjesht makinë llogaritë, themi ne, një kalkulator të thjesht, ekzekutojmë dhe shohim pikërisht outputin, pra rezultatin. Atëherë, po ta vëmë re, neve nuk mund të kalojmë, nuk mund të shohim pjesën tjetër të outputit pa plotësuar pjesën e parë, sepse ne programin e kemi ndarë në dy pjesë. Shtyp një numër nga tastiera çfarë do, për shembull, 1. Enter, numri që futet është 1. Po ta vëmë re, programi ynë ndahet me këtë vijën këtu, ndarse kalkulatori thjesht 2 pika, shtyp një numër nga tastiera dhe unë këtu mund të thoshja për shembull 12, do kisha njoftimin tjetër, shtyp një numër tjetër 14 dhe në fund fare do dilte rezultati, shuma është 26. Shohim që programi ndahet më së miri dhe outputi është mjaft estetik dhe komod, themi. Jemi qartë, kemi bërë një gabim teknik, do të ishe këtu shtyp, jo shtyp. Pra, shtyp edhe këtu shtyp nga shpejtësia. Nga shpejtësia, shumë bukur te kalkulator i thjesht, unë mund të bëja një manipulim, për shembull set width, set width, set w me një manipulim për shembull prej 20 karakteresh. Provojmë një me 20. Përsëri me output, kalkulatori i thjesht, pra shtyp një numër nga tastiera, shtyp një numër tjetër, kalkulatori i thjesht, numri që futet është. Shohim që tani nuk është se kemi ndonjë gabim sintaksor të gjuhës shqipe, këtu është fjala të gjuhës shqipe, jo gabim sintaksor të gjuhës programimit. Ekzekutojmë përsëri. Atë shtypim një numër nga tastiera, 1, numri që futet është 1. Ndahet programi, kalkulatori thjesht, shtyp një numër tjetër, për shembull 12. Më fal, shtyp një numër nga tastiera përsëri 12, shtyp një numër tjetër, këtu është pikërisht programi i realizuar për kalkulatorin. Shtypim një numër tjetër, për shembull 13, enter, shuma është 25. Provojmë një herë, ekzekutojmë një herë programin. Për sa i përket kalkulatori thjesht, po e bëj edhe këtu 50. Ekzekutojmë përsëri. E mirë është bëhet një kompilimi, gjithsesi, meqense programi është ekzekutuar disa herë. 4, për shembull, numri që futet është 4, kalkulatori thjesht. Shtypim një numër nga tastiera. Numri nga tastiera do jetë bie fjala 4. Shtypim një numër tjetër 5. Shuma është 9. Dhe programi paraqitet në një mënyrë mjaft të strukturuar, me një output komod dhe estetik. Mi të dashur, ky ishte mësimi për sot, një mësim që është ku shpjeguar në mënyrë të detajuar, ku shpjeguar në mënyrë të detajuar pikërisht operatori sin, operatori, instruksioni sin, së bashku me operatorin e futjes së dhënave, me shenjën më e madhe, më e madhe, një mësim i cili mjaft i vlefshëm, sidomos për kryen e programeve ku vlerat kontrollohen nga ta stjera. Miru pafshim dhe miru takofshim në mësimet e tjera.